Futbolistët bëjnë me sukses detyrën në kampionat duke marrë 3 pikë të reja në luftën për kreun e tabeles. Ashtu si të mërkurën e ndeshjen e kupës, Shkëndija edhe tani mund si mysafire Rabotnički në kësaj radhe me rezultat 1-3. Ndeshja filloi me matje të forcave, ndërsa kanosjet e para i kishte Rabotnički. Pas 20 minutave të para, Shkëndija filloi të sulmoi më seriozisht kur fillimisht goditja e Polozhanit u ndal në travers, ndërsa pak më vonë Shishkovski ndali goditjen e fortë Ibrahimit. Në minutën e 31, Zahov bën mrekullin kur ndal goditjen e Elmasit, kur ky i fundit kishte mundësi të 100% për gol. Ndryshimi ndodhi në minutën e 33, kur vendasit ekzekutuan goditje dënimi me Emir Sahitin që harkon në zonë, ndërsa goditja e Sadikit me kokë prek shtyllën dhe si pas arbitrave kalon vijen fatale në epërsi 1-0 të Rabotniçkit. Deri në fund të pjesës së parë, regjistrojmë tentimin e Hasanit nga gjuajtja e lirë, mirë po Shishkovski pret sigurt në portë. Shkëndija në pjesën e dytë u fut në kërkim të barazimit dhe kanosjen e parë solli Gjufo, goditja e të cilit shkoi mbi port. Në minutën e 56, Gjufo nis aksion, Radeski vazhdon për Ibrahimin i cili me një të djathtë të fort barazon në 1-1. Pak më vonë në mundësi u gjet Radeski, mirë po shpoton në port Shishkovski. Kuqezin që luanin me fanella të bardha vazhduan të sulmojnë edhe në minutën e 78, braziliani Gjufo lëshon një tamajt precize, që ndalet në këndin e poshtëm të portas vendase për përmbysje të rezultatit dhe e përsi 1-2 të Shkëndijës. Vendasit u gjetën në knockdown dhe kërkonin të barazojnë, mirë po goli erdhi sërish në portën vendase, kur në minutën e 84, pas një aksioni të mirë, Ibrahimi realizon golin e dytë personal në këtë ndeshje dhe të tretin për Shkëndijën. Kështu kuqezin të marin fitoren e radhas dhe vazhdojnë luftën për kreun e tabeles.